Muaj gusht shënon rritje të numrit për personat që hyjnë drejt Shqipërisë nëpërmjet pikave të kalimit kufitar toksor me Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut. Burime zyrtare nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit bëjnë të ditur se vetëm gjatë 48 orëve të fundit, nga pika e kalimit kufitar në Kapshticë kanë hyrë 7570 shtetas drejt vendit tonë, ndërsa ky numër paraqitet më i lartë në pikën e kalimit kufitar të Qafthanës, ku kanë hyrë 12073 shtetas. Në të dyja këto pika kufitare punohet duke alternuar numrin e sporteleve për të menaxhuar fluksin dhe për të mos krijuar radhë dhe pritje të qytetarëve. Nga sa vjet re, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut i drejtohen bregdetit shqiptar për të pushuar për gjatë muajit gusht. Pritet që numri i hyrjeve, por edhe i daljeve të rritet edhe më shumë në ditët e ardhshme, pasi janë të shumtë edhe shtetasit shqiptar, të cilës zgjedhin që pushimet i kalojnë në shtetet fqinje apo edhe më larg.